Live from Tirana. Live from Tirana. Social Top 5. Miqtë e mi, kemi ardhur në atë momentin ku shifrat lëvrin, sigurisht ku followersat bëjnë punën e tyre dhe ku unë së bashku me Top Albania Radio në vendosemi, po themi, në emisionet tona sekrete për të zbuluar se sa kanë shkuar ndjekësit e VIP-ave tanë për këtë javë. Do të fillojmë pa unë përkohë me Social Top 5 shqiptar, që në fakt unë vdes sepse më pëlqen pa fund të kuptoj se sa aktiv ka qenë VIP-a tanë për këtë javë, ndonë se një periudhë, po themi, për artistët e paq sa i përket krijimtarisë, ndërsa për personazhet e tjerë e mbytur dhe dëndur në showbiz. Do të kalojmë me personazhin e parë që po themi po kalon ditët sa më të lumtura, duke na emocionuar gjithëve ne dhe duke na bërë për vete me videot që po ndan nga faza e re jetës së saj. Bëhet fjalë për mamin më cool që do të visë shpejti, Doina Mema, e cila për këtë javë nga 279.000 ndjekës ka shkuar në 281.000 ndjekës. Sigurisht, ajo ka zbuluar dhe gjininë e bebit që pret së bashku me Vlashentin. Ju urojmë jetë sa më të lumtur dhe mezi pres fazat e tjera të jetës së saj të re, që Doina patjetër papërtes i ndan me gjithë ndjekësit e saj. Beatrix Ramosaj është një nga personazhet më të përfolura në showbizin shqiptar së fundi, e kush e dinte që brenda një viti një gocë aq e urtë, ama shumë e talentuar si Trixa do të bëjë objekt bisede për shumë e shumë njerëz. Për këtë javë nga 669.000 ndjekës ka shkuar në 677.000 ndjekës. Së fundi Beatrix Ramosaj ka publikuar një foto në Instagram ku shfaqet me kufje studioja dhe mikrofon. Dhe në description, pra në nënshkrimin poshtë fotos, ka shkruar provo ndershmërin dhe një emoji të shkrimit të tekstit. Do të kemi ndonjë material së shpejti nga Trixa? Nuk i dihet. Tani, nuk i dihet, sepse duhet ju jap informacionet konfirmuara, se biseda lërë të poshtë ka sa duash, madje flitet edhe për një album të Beatrixës, por mbeten vetëm biseda. Ronela Hajati është ylli që mezi presim na bëj krenar në Eurovision për këtë vit. Nga 729.000 ndjekës ka shkuar në 730.000 ndjekës. Sigurisht turi i saj promovuesi këngës sekret vazhdon, por së fundi ajo ka bërë të ditur edhe balerinët që do ta shoqërojnë në performancën live në Itali, përfshirë këtu Claudia Pepën dhe trupën e saj. Sa shpo planifikon Ronela? Nuk i dihet, ama ditë them që prisni të surprizoheni. Sara Berisha është ylli që po ashtu është bërë pjesë e Social Top 5-it këtë javë. Nga 201.000 ndjekës ka shkuar në 253.000 ndjekës. Së fundmi e ftuar në Pardon My French, pas le të themi mes gjithë informacioneve që ndau dhe qëllimin kryesor patjetër, sepse Sara mori pjesë në Big Brother dhe sigurisht arsyeja është shumë e dukshme që të gjithë të vlerësonin punën e blogerit në Shqipëri. Në një intervistë që kam pasur me Sarën përpara se të vinte, përpara se të bëj pjesë në shtëpisë më të famshme, më ka thënë që është një nga të paktat blogere që sigurisht është e certifikuar në shtet dhe është e punësuar me këtë lloj profesioni, i cili në Shqipëri parajgjohet në mas. Po kam përshtypjen që pas hyrjes së saj, le të themi qëllimi primar i Sarës ka bërë punë edhe patjetër mendoj që shumica e shqiptarëve tani më blogerimin po e shohin si një tjetër aspekt dhe një si profesion mirëfilli. Personazhi i fundit që i takon Social Top 5-it shqiptar për këtë javë është Bardhi. Këngëtari, reperi, producenti i njohur Bardhi ka shkuar nga 128.000 ndjekës në 139.000 ndjekës. Së fundi kënga e tij më e fundit me Elvana Gjatën X është bërë publike dhe me një videoklip shumë simpatik. Në fakt Elvana po ashtu parodizon një skenë të Jennifer Lopez me barbecue në atë vilën shumë luksoze. Një super material fakt që unë kam shumë për zemër dhe mezi pres të bëhet pjesë e top listës. Dhe çfarë të them më tepër për Bardhin? Presim edhe të tjera bashkëpunime. Ai ka bërë të ditur që do të ketë me Fifin, në mos gaboj, një bashkëpunim dhe me Ledrin, nëse nuk gaboj, por që po, këto më duket se janë dy bashkëpunimet që Bardhi ka paralajmëruar në një farë mënyre. Dhe pritet që ky vit të jetë shumë aktiv për Bardhin në muzikë. Deri atëherë, le të shijoj, si më thon, suksesi me këngën X nga Elvana Gjata. Vjen tani Need You, Jonida Maliqi dhe Obi Kells, kënga më e fundit e Jonidës, e cila i rikthen që pas pauzës së Eurovisionit. Energjia e re në jetën tënde meriton rrjedhë më të mirë, ndaj dhe Digicom sjell muajin e internetit falas këtë pranverë, që të shijosh eksperiencën e vërtet online. Zgjidh paketën e preferuar në websajtin digicom.al ose në dyqanet Digicom. Digicom, the real fiber.
Miqtë mi, sigurisht dihet tani më tradita e Social Five-it që në fillim themi yjet shqiptar, më pas ata ndërkombëtar ku flasin për shifra me miliona, patjetër miliona ndjekës, gjithmonë më shumë aktiv, se sigurisht edhe numri ndjekësve është më i madh dhe shtrirja gjeografike bën vetën patjetër, por dhe numri lajmeve është më i madh edhe sigurisht më gozhdues në një farë mënyre. Kalojmë me personazhin e parë i cili elektrizoi Tiranën, po dhe gjithë Shqipërinë. Me lajmin e ardhjes së tij, Maluma, i cili për këtë javë nga 61.3 milion ndjekës ka shkuar në 61.4 milion ndjekës. Shpërthyen të brendshmet, shpërthyen recipetat, shpërthyen brohorimat. Çfarë themi tjetër për Malumën? Vazhdon turet e tij suksesshme, tani që le të themi bota ka marrë një liri pak më të favorshme sa i përket pandemisë. Ama duhet thënë që koncerti i Malumës tregoi vërtet se çfarë ti të bëj një yll internacional. Personazhi i dytë është undirisht e quajmë mbretëresha e Instagramit, sepse gjithmonë është aktive me postimet e saj, me lajmet e saj, me intervistat, me gjithçka që asaj mund t'i garantojnë ndjekës. Bëhet fjalë për Kim Kardashian, nga 290 milion ndjekës ka shkuar në 292 milion ndjekës. Së fundi Kim Kardashian po rrezaton lumturi pasi la Kanye West për Pete Davidson, thon fansat e saj të paktën. Biznesmeni e miliardere 41 vjeçare, e theksoj 41 vjeçare dhe pse ngjan si 25, u shfaq në Ellen DeGeneres Show në fillim të kësaj jave për diskutuar lidhjen e saj me Pitin, me cilin sigurisht është takuar nga nëntori dhe shikuesit u befasuan nga sjellja e Kim. Shumë sugjeruan se nëna e katër fëmijëve po dukej rrezatuese dhe më se e lumtur pas divorcit të saj. Sigurisht duhet thënë që ajo ka pasur një martesë 7 vjeçare me Kanye West, por divorci ka bërë vetën, si më thënë. Duke folur për performancën e saj me Pete, Kim tha se mendon se ata janë shumë të lezetshëm së bashku, dhe zbuloi se 28 vjeçari madje ka tatuazhe kushtuar saj. Duke komentuar nga një klip nga shfaqja në Twitter, fansat u manitën ndërsa Kim fliste për të dashurin dhe vlerësuan Pete që e bëri pikërisht të lumtur. Shpresoi që është duke shijuar vërtet këtë marrëdhënie, vetëm dashuri dhe argëtim për pjesën tjetër të jetës. Ajo është manitëse, kjo është e bukur, Pete meriton të dashurohet, të mos përdoret dhe Kim duket vërtet e lumtur në dashuri për herë të parë pas vitesh. Këto janë disa nga komentet e fansave. Ritheksoj edhe një herë, Kim për këtë javë nga 290 milion ndjekës ka shkuar në 292 milion ndjekës. Po ku ka Kim, ka Pete, ama ka dhe Kanye West, i cili patjetër është një figurë shumë e rëndësishme sa i përket këtij trekëndshi dhe kësaj marrëdhënie. Kanye West për këtë javë ka shkuar nga 15.2 milion ndjekës në 15.6 milion ndjekës. Së fundmi raperi Kanye West ka shprehur në fakt shqetësimin e tij në rrjetin social Instagram për ndikimin e Pete Davidson tek ish-bashkëshortja e tij Kim Kardashian. Pra, raperi deklaroi se është me të vërtetë i shqetësuar se Davidson do ta bëjë Kim të konsumojë drogë. Dhe ai thot tekstualisht: "Jam vërtet i shqetësuar që pikërisht Pete Davidson do detyroj maman e fëmijëve të mi të konsumoj drogë. Ai është në rehabilitim çdo 2 muaj." Deklaratë fort kjo. Davidson ka rrëfyer në intervistë në fakt se ka konsumuar marijuan, por ka mohuar përdorimin e drograve. Në një moment përpara se të diagnostifikohej me çrregullim të personalitetit, ai mendoi se sëmundjet i mendore ishte një problem droge. Aktori King of Staten Island ka qenë në rehabilitim disa herë për të trajtuar problemet e tij të shëndetit mendor. Së fundmi ai kërkoi trajtim në Arizona në vitin 2019 pas ndarjes së tij nga Kala Gerber. Siç dihet tani po, je nuk është duke përjetuar as pak mirë ndarjen në fakt nga ish-bashkëshortja e tij, dhe aq për më tepër nuk po duron dot faktin që ajo ka krijuar një romancë të re me komediantin Pete Davidson. West po ashtu ka hedhur akuza shpesh herë se Kim nuk po e lejon që fëmijët ta takojnë babain e tyre. Nga ana tjetër, nuk ka duruar këtë akuzë, pra Kim, dhe ka shkruar se duhet të ndalet me përhapjen e thashëthemeve të pavërteta, pasi ajo gjithmonë e ka lejuar babain e tyre t'i takojë ato. West po ashtu po vazhdon dëshpërimisht të akuzojë dhe t'ul Kim dhe partnerin e saj Pete Davidson. Disa mesazhe mes tij dhe Pete po qarkullojnë në mediat e huaja. Ishte komediani amerikan fakt që njëkohësisht shoku i ngushtë i Pete, Dave Sirius, që i bëri publike këto mesazhe. Dhe nga ana tjetër, Page 6 ka konfirmuar se biseda me tyre është e vërtet dhe jo e sejuar. Drama, drama, vetëm drama në këtë trekëndësh. Kush do bjerë poshtë? Vini bastet. Kalem të Rihanna. Nga 120 milion ndjekës në 123 milion ndjekës. Rihanna pa tjetër që është
Ka mendimin mamaja më e përfolur momentalisht, mezi presim shtatzanin e saj, bebin e saj, edhe lumturin pa tjetër mbi gjitha. Rihanna nga këngëtar është bërë një biznesmene shumë e famshme fashion icon, tani më mezi presim të bëhet një mama shumë cool, edhe kam përshtypjen që do vazhdoj të ketë akoma më shumë interes sa i përket fansave, kur ajo të filloj etapat e mëmsis në një farë mënyre, mirë filli. Rita Ora është personazhe fundit për këtë Social Top 5 të kësa jave, nga 15.8 milion ndjekës në 16.1 milion ndjekës, së fundi ajo do të rikthehet sërish në The Voice of Australia, sa bure thash, si mentore, pra si juriste, do të përzjedh zërat e rinj, edhe pa tjetër do të ndikoj në përzjedhjen e finalistëve. Miqtë e mi, ky pra ishte Social Top 5 për këtë javë. Miro dëgjofshim në shifrat të tjera sa i përket të premtes tjetër. Vjen një këngë që unë e dashuroj, në fakt pjesë albumit më të fundit promovues të Beyoncé's, The Gift nga Lion King, vjen Water nga Beyoncé, Pharrell Williams dhe Satellite, asa bukur. Baby, oh, can I drink from your water? Thot kjo këngë, një super këngë që vlet për energjinë, dashurinë dhe shpirtin e mirë. Ngrini volumet se ritmet afrikane do të vinë tani për ju. Live from Tirana.